Transferimi i familjeve që banojnë në shtëpi të ndërtuara mbi arenën e amfiteatrit antik të Durrësit pritet të bëhet brenda vitit 2014. Garancia vjen nga kryetari i bashkisë Vangjush Dako, i cili pohon se viti i arshëm do të jetë vendimtar për shpërnguljen e familjeve që jetojnë prej dekadash në pjesën e mbuluar të amfiteatrit antik. Dako pranon se vullneti i bashkisë së Durrësit por dhe i qeverisë nuk ka munguar ndër vite, por për shkak të mungesës së fondeve nuk është realizuar një projekt i tillë. Kemi patur një iniciativë para 3 vitesh për të larguar familjarët që jetojnë ato banesat. Nuk kemi gjetur dot zgjidhje për arsye financiare. Në bashkëpunim me qeverinë, besoj se në vitin 2014 do të bëjmë shpërnguljen e tyre. Besoj që nuk është e thjeshtë, sepse kemi të bëjmë në dy pronarë në ato banesa, ata të cilët jetojnë, por edhe pronarët e vjetër. Dhe me ligjin, me aktin normativ të nxjerrë në muajin vitin e kaluar, besoj do t'i japim një rrugë më të shpejtë dhe më të shkurtër bisedimeve, njëkohësisht edhe dëmshpërblimeve për këto familje që jetojnë në ato shtëpi. Për të mundësuar transferimin e dy familjeve të cilat kanë refuzuar ndër vite largimin e tyre, është parashikuar dhe hapja një diskutimi me aktorëve të përfshirë në këtë çështje. Kryebashkiaku i Durrësit hedhi idenë menaxhimit të amfiteatrit nga bashkia, pasi sipas tij në këtë mënyrë ky monument i botës antike do të funksiononte më mirë. Në përgjithësi, në kuadër të decentralizimit, edhe sitet arkeologjike do të ishin mirë që të ishin në administrimin e pushtetit vendor, që i mendojmë që në qoftë se amfiteatri do të jetë pjesë e jona, pra që do të administrohet nga ana bashkisë, mendoj që do të funksionoj më mirë. Largimi i familjeve, shtëpitë të cilëve ndodhen të ndërtuara mbi arenën e amfiteatrit, do t'i hap rrugë nisjes së gërmimeve për zbulimin e plot të arenës së këtij monumenti, krijimi të kushteve për rritjen e numrit të vizitorëve, por dhe vitalizimit të tij. Ndër vite, specialistët italianë të Universitetit të Parmës, të cilët kanë kryer gërmime në amfiteatr, kanë kërkuar largimin e shtëpive mbi arenë, me qëllim zbulimin e plot të kësaj dëshmie të rëndësishme të trashëgimisë son kulturore, unik në llojin e tij në rajonin e Ballkanit.